Po njihet si rruga e cila merr shumë jetë. Deri më tani, sipas qytetarëve, 2 më shumë persona kanë vdekur brenda një viti në rrugën Victoria, e cila gjendet afër shkollës Hasan Prishtina në fshatin Miloshev në komunën e Obiliçit. Edhe pse numri aksidenteve në këtë rrugë është në rënje, ato nuk po shmangen krejtësisht edhe pas ndërtimit të nënkalimit, i cili ju mundson qytetarëve lëvizje më të sigurt. Ky nënkalim i cili është në afërsi të shkollës nuk po shfrytëzohet shumë, sidomos nga nxënësit të cilët janë më të rrezikuarit në këtë rast. Shkaku i mospordorimit është se ky nënkalim ka erë të keqe dhe është i mbushur me mbeturina. Se ky nënkalim nuk është në gjendje të mirë tregojnë edhe vetë nxënësit, të cilët shumë prej tyre vendosin të kalojnë rrugën e rrezikshme në vend të nënkalimit, edhe pse janë në dijeni për rrezikun. Pse kur tim këtu është lëç. A ti shfrytëzon ai gatë? Kur komi pas të ku, kur është, kështu komi pas, kur e lasht nuk e hipi përmi nërkallimit. Por njëri nga nxënësi tregon se pse ka vendosur të mos e kaloj më rrugën. Nuk guxim i ka përcy rrugën sepse është rrezik pi veturave. Çdo herë ka pas më shumë të çartë, ka pas shumë aksidente dhe këtu kanë shkelur fëmijë të ndryshëm që dolin me bicikla. Për të shmangur ndonjë fatkeqësi, shumë prej prindërve detyrohen të vinë në shkollë të marrin fëmijët e tyre. Njëra nga prindërit ka thënë se gjithmonë janë të friksuar. Na këne nuk mundu me kalut lirë, në kalis nuk mundu me hi, e kemë problemve, do të me orë mu angazhu, me orë me i morë, me i pru gjithë, atrim gjithë kina, stres gjithë, një shpi jena, stresin më s'për deltëmija, ma shkel kirri. E sekretari shkollës Hasan Prishtina, Miftar Miftari, ka thënë se nxënësit nuk e përdorin nënkalimin për shkak të gjendjes jo të mirë në të cilën gjendet. Nuk mund të kalojë se është i papastër. Por atë ku po dha vetë në ditë më hir, me vërtetë ishte erë, ishte shumë mbarë. Ai ka treguar se shpesh herë edhe vetë është i detyruar të kalojë rrugën. Por nuk janë vetëm nxënësit të cilët e kalojnë këtë rrugë. Sipas një qytetari jo më larg se 2 javë, një vetur kishte goditur një të moshuar duke kaluar këtë rrugë. Nuk shkoi shumë pa ndodhi diçka. Është gjendë dëshmitari para 10 dite, jo më larg një plak. Vetëm po them Zoti ka shumë ditë ato me pështue. Sa i ka qenë i vdek thuje. Po që do të kurdo me pështue pështoj. Komandanti njësisë policore të trafikut në fushë Kosovë, Milaim Fejzullahu, ka thënë për Tribuna Channel se sipas statistikave për 3 mujorin e fundit, pas rregullimit të rrugës në Miloshev, ka pasur vetëm 2 aksidente me lëndime trupore. Fëmijët e kalojnë rrugën me ndarje fizike në pamundësi që ta shfrytëzojnë nënkalimin për shkak se sipas informacioneve që kemi nga patrullat në terren, nënkalimi është në gjendje shumë të keqe, për shkak se janë të mbushura me ujë dhe është e pamundshme që fëmijët të shfrytëzojnë këtë nënkalim. Fejzullahu ka thënë se në këtë pjesë numri aksidenteve ka rënë.